protestë me fëmijë dhe familjarët e tyre dhe mesazhet që sigurisht do t'i shikoni në shesh. Faleminderit. Paqësore së bashku me fëmijët mund protestoni, ka theksuar zoti Bardhit. Të paktën ky është një mesazh i shkurtër që ai dha për këtë protestë që do të nis rreth orës 17:30 minuta, ndërkohë nga kolegja Klodiana Lala shkoi me kolegun Klevin Mukaj.